Këtë të ndruar shikues, edhe sot në terminin e rregullt e nisim këtë episodin më tri të emisionit tuaj të preferuar të pasdites pastel dhe sigurisht jemi super të disponuar për t'ju prezantuar edhe sot një përmbajtje shumë interesante. Në pjesën e parë si gjithmonë kemi këndin e të ftuarve dhe sot me gjithë ju do të ndajmë një histori suksesi. Ndërkaq në pjesën e dytë ashtu siç e dini, siç do të premte, kemi rubrikën tonë të përjavshme që është art në zanat. E sot do t'ju prezantojmë një zanat mjaft interesant i cili kemi ndërthurur këtu mund të themi rroba që sin së bashku edhe me kostumografin ku sot do t'ju prezantojmë një bashkë bisedim me Agjon Qerim e Temi që shumë nga ju të cilët jetoni në Shku besoj e njihni sepse një pjesë shumë të madhe të jetës së tij ja ka dedikuar këtij profesionin duke punuar një kohë shumë të gjatë edhe në teatrin shqiptar të vendit ton. Mirë po sigurisht tani në pjesën e parë un kam të ftuarin tim është aktori, skenaristi, regjisori me priardhje nga Shkupi, mirë po i cili ka lindur në Belgjikë, jeton atje dhe zhvillon karrierën e tij artistike. Ne sot do të flasim për arritjet e më të mëdha, për rolet më të rëndësishme, për projektet ndërkombëtare dhe projektet në të cilat është duke punuar aktualisht. Me mua në studio Bashkim Topojani, përshëndetje, mirë se erdhët. Kënaqësit ju kemi këtu për herë të parë në televizionin 21 dhe në emisionin e pasdites pastel për të ndarë kështu së bashku një histori suksesi nga një shkupian i cili ka lindur, është rritur, po zhvillon karrierën e tij në Belgjik, por që nuk e ka harruar fare gjuhën shqipe, e flet shumë rjedh, shumë një gjë për t'u habitur kjo. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Përshëndetje, faleminderit shumë. S'par jam krenar që kam marrë pjesë në një emision e juaj, sidomos në Shkup. Edhe pse jam i lindur në Belgjik, që kemi një shkupian të suksesshëm. Edhe pse jam i lindur në Belgjik, është vendlindje Shkupi për mua. Okay, do ta nisim fillimisht nga gjua sepse është fakt interesant ky si ke arritur aq mirë ta ruash me fanatizëm gjuhën shqipe? Ka ndodhur kjo shkaku që gjithmonë është folur në shtëpinë tuaj gjuha shqipe, keni ruajtur mjaft mirë gjuhën në shtëpi? Kjo është e vërtetë, shtëpi tinatë në shtëpi është patjetër gjuha shqipe, po nëse nuk i bjen mbrapa kësaj gjuhës, e hup. Por unë e dua gjuhën shqipe dhe e flas. Ti personalisht e ke ruajtur mjaft mirë? Patjetër, patjetër, e dua shumë, tepër e dua gjuhën shqipe. Shumë mirë. Atëherë, Bashkim, dua ta nisim nga fillimi, besoj do të kthej mbrapa në kohë. Me sa kam arritur të kuptoj unë nga ajo çfarë kam lexuar për ju, gjithçka në botën e artit, të themi, ka nisur nga vallëzimi. Ju keni qenë, domethënë keni vallëzuar më herët e keni nisur kështu. Po dua të ma tregosh ti historinë tënde si ka nisur gjithçka, cili ka qenë momenti i parë para se të futeshe në botën e filmit, të themi. Në vitin 1985 e kem kriju një grup që thirët Namur Break Sensation e Belgjik, në vend ku banojshë unë Namur thirët, me 3-4 shok aty belgë, e ishim trina shumë, dhe shkoshmina për rrugë, po ku na shifshë njërës të valzuna për rrugë, na mishim për vagabonda ose për diçka, por prej rrugës në skenë, kështu që e kem arrit me vite pas vite, dhe pas taj ka qenë turne botërorë. E kështu ka fillu valzimi me mua. Po e di që edhe momenti i parë për të futur, themi kështu në botën e filmit, ka një histori në vete. Kam dëgjuar nga intervista jute e fundit që e ke pas, ka qenë një rastësi e madhe, ke marrë një sugjerim nga një person që të ka thënë ti duhet merresh me aktrimin, duhet nisësh kurset e aktrimit, dhe është kjo një gjë mjaft interesante se ti në fillim nuk ja ke pasur fare idenë aktrimit, as nuk është se ke pas shumë për çevi. Po si ka qenë ai moment i parë, si e vendose, si i the vetes, hej po do ta provoj edhe aktrimin, pse jo? Ishim në që teatrale, që ishte i mix me breakdance dhe me teatr. Mirë po, fund shfaqës është një aktore franceze, thirët Cécile de France, që ajo është aktore famshëm internacional është. Dhe më thotë mu, do të apim një kafe, si kërë kam thënë në emisionin tjetër, do të apim një kafe, thashë, okej, së është probleme gjithë qef. Duke pi kafe, thotë, sugjeroj të bësh kursat e aktrimit, për çka, për çfarë arsye, unë jam valtar. Mendon se ka pajo një kapacitet të ndin të themi për një aktor? Ka mundësi, ka mundësi që i bësh edhe skena që... Ndërta energjia, i pozitivitetin që... Ka mundësi që energjia, po i bësh edhe skena që i mirët edhe me aktrim, vetëm se, si shte problemi që vetëm valtar kam qenë, po në mënyrën teatrale vëllëzëshmi që edhe të aktrosh. Po me siguri që e ka pa që ka dishka aty, dhe thamë, më sugjeroj t'i baj kurset e aktrimit. Mirë po, unë e ndisha vetën si valtare, jo si aktor. Qarë po kërkojo? Mirë po, kur filova kurset isha në Paris, e pas që më pëlqente, dhe ko mas kohë, ja tashte kam lanë valzimin,
Vetëm në aktrim. E kam rrugën e aktrimit. Duhet të flasim pak për këtë periudhën e kurseve që i ke kryer në Paris. Si do na e përshkruaje këtë eksperiencë në Paris? Në vendin e ëndrave themi shumë nga ne kemi këtu vend të ëndrave Parisin. Është e vërtet është vendi ëndrave të kinematografisë, por është shumë zor. Është vështirë, a? Është vështirë, se mas pari ti është pritje e madhe për vend banim. Në Paris është shumë me popullat i madh. Dhe pastraj shumë shtrejt. Mirë po... Po ti si adolet ka kushtuar shumë kjo pjesa e... Normal është, normal që ka kushtu si gjithë vendosëve që ka. Po sa ko ke qëndruar në Paris? 4 vite. 4 vite, dhe se të kanë kushtuar mjaftë shumë të 4 vite. Ka kushtuar, po... Ta temi në aspektin profesional të kanë mësuar, besoj më tepër se sa të kanë kushtuar të nësjarës. Po, ka qenë super, ka qenë diçka super, fenomenal ka qenë. Si do përë mësimin në Paris është diçka teknika, mësimit është fenomenal, se profesorin që ka pas Jean-Paul Denison, a i ka 14 vite eksperiencë, ka shumë, është profesor i mirë. Mirë po, kur të banon në Francë, është të cije madhe, për ta, për të pi, dusht për nësh. Une në atë kohë isha në mënyrë teatrale, por me breakdance, që ka fitoj shanena e në shaknena, e u deshte pa tjetër me kry studimi. Po ke kryuar, temi, një rjet, një shoqëri për 4 vite në jetesën në Paris, ka pëlqyer, temi, jetë atje? Po, por në Paris, për Paris, une s'kisha jetu. Nuk sugjeroj që jetë është në Paris, është shumë si me tanë. Qëfar të themi është ajo vështirësia më e madhe, peripetia më e madhe? Është edhe me popullësim është shumë tepër, shtrejtësie madhe është, dush që jeshë robot. Gjumë punë, punë, gjumë. Aqë. Oke. Dhe vëtanë, ti nuk do kishe dashur tjetër në Paris? Ja, pa tjetër. Po të abëm një komparacion mes Belgjikës dhe Francës? Mendon se ka një dalim shumë të madhe? Belgjika e ka 11 milion popull, kurse Franca e ka 70 milion. Belgjika është kutije cigares këndra Francës. Po, në aspektin e jetesës, në aspektin e mundësive që t'jepen... është ma letë. Ma shumë ma letë të deportosht në Belgjikë, se sa në Francë. Ma letë është, pa. Si do mas konkurenca është ma e madhe në Francë. Sigurisht, e pa diskutushme. Popullësimi është ma e madhe. Po, bashkim duat, po ashtu të flasim pak, të kujtohet projekti i parë që të është dhënë, që të është ofruar, pasi i kemë baruar gjitha kurset, ishte koha që ta dëshmoje vetën ti si aktor, cili ka qenë roli i parë, cili ka qenë projekti i parë, në të cilin ti ke marë pjesë, ke pasur ato rezervat e tua, kure ke marë që ta ledzoje rolin të në qëfar kërkoj e prej teje, duat të në tregosh pak dhe, sepse filimi gjithmonë është pak më i vështirë. Si qonë, une kam pas pjesë teatrale me Cécile de France, po, për breakdance, e aktrimi i parë ka qenë matë. Sërë sërirë të thirët filmi, ishte e para herë që marë skenarë dhe që janë para kamerës aty. Kjo ka qenë diçka delikate. Kër është era e parë, thua, zotë, që ka të ndodhë me mu? Ama në shala, përshë e shala kryët sa më shpetë, që i ndridhe aty, kjo ka qenë e parë. Ok, dhe cili ka qenë rolit? Unë kam qenë Philips, kam qenë një fotograf. Një fotograf. Fotografi marka Philips që është. Okej. Po, shumë nga ta që përna ndjekin tani, besoj të njojnë edhe në përmjet të disa serialeve shumë të njohura turke. Do të flasim për Filintën, do të ndalemi këtu. Si ndodhi, do me thënë, që të shkoje në Turqi, sa ko jetove atje, nga jo që fardion, ti nuk ke ditur as pak gjuhën turke, ke mësuar për 4 muaj, që është ko rekord, temi për një gjuhë si gjuha turke. Si ndodhi, gjithë kjoj bashkëpunim, si ndodhi që ti të shkoje atje, të merje një rol dhe të qëndruje 4 muaj atje, të ishe pjesë një seriali shumë të njohë, shumë të ndjekur, temi në Turqi, që është Filinta. Për projektin Filinta, ka qeni shoqe ime në Belgjikës, me një agjenci për fotomodel, fotomodelizm që është, dhe bisedon për mua me një agjenci, dhe ajo agjenci e thë ta ka mundësit bisedon me këtë personin. Mi e ka dha një e-mailin, dhe më thrasin mu. Është një projekt, nëse ka mundësit me pakastingu, në thash, ok, why not? Po komunikosh me në gjuhën angleze, apo se zdi shafër të turqë. A ti nuk ja kishe i din që roli ju do t'ishte komplet në gjuhën turke? A, ishte problemi malë. Neve komunikosh me në gjuhën angleze, e bana kastingin e qova dhe... Are you are? Je i përzgjedhë. O, që shka me bata është pa gjuhë pa turqishti, si zdi shafër të turqë. Nese, me raba që ishtë thajnë këto bazike që janë felit, bazike po. Por të rrugë, ju është një rol, jo, si shë kërku një hitë. Nuk isha kërku një hitë. Edhe, kure në nëshkruva, kontratën i kisha 4 mujë për të mësu gjuhën. Kure, kërë.
O zot, tash kam ndim, kam nevoj për ty ndimëm, Allah. 4 muaj, çdo ditë, prej mëngjes deri në mbrëmje. Më tregove pak më herët që e ke mësuar gjuhën turke nga interneti. Po, kjo është një pak tjetër shumë interesant. Se unë të pyeta, e ke mësuar në kurse intensive apo jo vetëm në internet? Gjithçka e ka mësuar nga interneti. Nga interneti. Po, shiço. E ke nisë nga alfabeti. Ja, kam nisë nga alfabeti dhe si shkruhet dhe çka shkruhet me çfarë letre shkruhet. Po, alfabeti jonë është diçka është shumë i pasur për gjuhë tjera. Shembull, ç e ke edhe në gjuhën turke ç. Kjo ç e ke më lehtë. Dhe me ndeshta se kjo shkuat kështu, me ndeshta se dhe në gjuhën Shqipe është e njëta letër, edhe vazhdojshë. Edhe arritë qëllimit, po, 4 muaj ka qenë shumë mirë. Dhe kur ta dhanë rolin... Intensiv, ka qenë punë intensiv, po, i arritë apo në fund. Okej, shumë mirë. Duat flasim po ashtë edhe për rolin tënde. Ke pasur një rol të një anglezi, nuk ka qenë rol shumë pozitiv, të themi, një vjetës anglez. Jo, po mund pëlqen rolet antagonist që janë, pëlqen rolet shumë. Por ka qenë shumë një rol i mirë, kam qenë i vjetës. E ke ka arritur ta adaptosh këtë rol në vete, me qenë se 4 muaj ke luajtur këtë rol? Po, ka qenë shumë mirë, se edhe pregadicin e kem pas shumë mirë. Mirë, po edhe kem bashkëpunu me Bobby Root, që është direktori Prison Break. Edhe Grey's Anatomy, po, kem bashkëpunu me personat famshëm. Edhe ka qenë diçka super, se... Në kohën, filin të është Biros Manlio, policie si thirët, asë i roli zbesoj që do të kemë përzditi. A që më ka për që i roli? Po, të merë edhe një ofert tjetër, theme, për një rol tjetër në Turqi, kjo do të thotë që ke pas një eksperiencë shumë të bukur dhe do të apranoj e sërisht, të ishte ndo një projekt, po ka që i rëndësishëm dhe i suksesëm si filin të. Pa tjetër, pa tjetër. Ka pas një serial qëtër Bushera, Arkadan Gele. Po... Edhe aty një i huaj, a? Edhe aty një i huaj, isha nga Grecia aty, isha nga Grecia, po një kapitan nga Grecia. Ta është do të kanë një rol për, që me thonë, loje historike, dhe me thonë, në seriale dhe qëkojnë në Tunizijë, shtetet e rabët, që. Aty e kam rolin pak si, që me thonë, historik, e këto rolin përqenjë shumë. Dhe zakonisht ke pasur kësi role, ke pasur mundësi që të duash... Po, se mu rolet mafioze, më fajt tash, ato rolet së më përqenë i që fare mua. S'jam kësi personi për mafioze, tash të refuzova një nga Anglia. Po më tregove pak më herë, që të ishte kërkuar një rolet ti. Ta marrë altjen dhe të më shojë, e këtu bam, bum, pam, s'jam për mu këta. Po, duat flasim pashtë edhe për një serial tjetër shumë të ndjekur në Belgjik, që në gjuhën angleze, nëse nuk gabojmë, titulli është Invisible, ja. I padukshëm, ta përkëthejmë në gjuhën Shqipe. Qëfar seriali ishte ky, sako ke qenë pjesë e këti seriali? Vetëm e di që ka qenë një serial shumë ndjekur, themi në Belgjik. Pjesën serial kam gjithë gjithë kohën, dhe flitet për aktual që është 5G. 5G-a që është. Për jitim 5G. 5G është si pas virusit dhe personat hupën aty. Ndaj virusit personi... Zhdupet. Është i padukshëm. Është i padukshëm, po. Edhe është interesant si funksionon shumë mirë në internacional. Kur të përnësh diçka që është me aktual, tjep edhe vullnet, apo këta. Se 5G-an, për shembl, unë jam kundra 5G-së. Se ndikon shumë e sena. Mirë, po, kur më afru në këtë rolë, thash, oh, why not? Dhe cili ishte rolit në këtë serial? Unë isha që duat të eksplozoj antenën e 5G-së. Wow, në të dhëna e më i rezikshmi. Më i rezikshmi. Po më ka përqy shumë, se nëse kur jenë rol, jenë personaj, po me mëndë të mija thësha e kështë eksplozu me të vërtet. Se jam kundra 5G-sën. Ok, dhe sa ko ka zgjatur seriali, mendoj se ka pak ko që kam barua, po? Pak ko, po tash ka dalë, para 3-4 muje ka dalë seriali. Ka dalë, ok, shumë mirë. Dhe një gjë tjetër që t'ka sjellë themi në Kosovë, në Shkup, është një projekt që është duke u punuar, a mund zbulon një shka më të përë? është në pregaditje. Për qëfar projekt e bëhet fjalë, nga jo që kuptovan, është një projekt shqiptar, ka disa bashkëpunëtorë, do të realizohet në Kosovë, po pak merët më thej që ka mundësi t'ket edhe në Shkup, ndo një Nuk e dija a ka mundësi të bëhet shkupë, mes me shkuhe me ardhë gjithë në Kosovë shkupë, përten, është vetëm punë e televizionit, e zhurnalizmit, që të dënohet personi. Mirë, po, projekti është një projekt filmik, nga ideja e Mereme Sërmagjës, po ashtu edhe është edhe aktoria në projektin. Këtë film e kam shkuhu në si pas ides të saj,
është e para herë që shkruaj në gjuhën shqipe. Okay. Ka qenë sfidë për ty të shkruaj në gjuhën shqipe? Ka qenë super diçka, ka qenë super diçka. E tash jemi në përgatitje në Kosovë, mirë po... E keni bërë për zgjidhjen themit të kastit të aktorëve, apo jeni ende në cilën fazë? Vetëm një mungon, mungon kolegu personazhit që është policë. Po mirë, po s'është problem edhe për ata se do të gjendet shpejt ajo, s'është problem. E kam një person, një ide, po, okay. Po, e kam ide se do të bashkëpunoj me të në tunizitasht. Okay, mirë, ajo është shqiptar nga Italia. Do të thoni bashkë? Po, do të thoni bashkë. Kështu që do të kem kohë ti ta bëj bisedën. Dhe për sa kohë mendoni se do të kompletoheni, do të nisni atë fazën e xhirimeve, sa e planifikoni? Normalisht për gusht e kemi mendën me fillu. Shpresoj që çetarit atë çetarit atë vetimin që kem lancuar. Edhe në një mazoti të kryet kjo punë. Shpresojmë shumë. Bashkim duat këthemi pak në vitin që lam pas, në atë vitin kaotik, themi më të vështirë, e dim që në Belgjik keni qenë shumë të kufizuar, keni qenë të mbyllur në lëvizje, një vit ka qenë pa xhirime, pa punë, pa aktivitete. Si ka qenë për ty nga një jetë, themi, shumë aktive, me shumë punë, në një jetë të kufizuar, themi, në çdo aspekt. Po kjo tregon që paske punu mjaft shumë, paske pas kreativitet, edhe pse kemi qenë të izoluar. Gjatë karantinës kam shku shumë. Gjatë karantinës kam shku se s'kem pas punë. Po themi, ke kaluar në aspektin psiqik lehtë apo ke pasur edhe ti atë vështirësinë tënde? Lehtë kam pas ditën të organizuam, nëse nuk organizohesh, është e vështirë. Hin depresion aty, sidomos në Belgjikë, në mbyllje si në burg aty. Atë vetëm për të hartë atë vesh, përndryshe ke mbylljen. S'ka asgjë të hapur, as lokal, as kafe, as restorant, as kur gjo. Kjo është e vështirë për një jetesë. Sigur tu që shumë gjallëniu në këtu, o zët. Më tha edhe më herët bashkimi ta në Kosovë dhe këtu, në Prishtinë dhe në Shkup, ta shumë gjallëri, shumë rimi. Një po kisha nejtë, edhe qëtu kisha nejtë. Pash për Kosovë, por i po edhe qëtu kisha nejtë, s'është probleme, si dhe mos Shkupi, vendinja. Më herët, kur po bisedoni, më the që do kisha reziku të vija të jetoja në Macedoni. E ke mendu ndo njerë këta opcion, një shqiptari lindur, i rritur, deri në këta mosh në Belgjik, do e kisha marë reziku të ktheheshe në Macedoni. E ke mendu këta opcion? Po, nëse më ofrohet diçka... Cila është arsyeja më e fuqishme që të tërheqë, themi në dheon të... Nëse më ofrohet në zanatin që e kam unë... Në një rol afagjat, me ndonë. Po, afagjat, ose një serial, ose me gjithë qef. Do e kisha pranu? Po, me gjithë qef. Shumë mirë, oke. Po duat të të pys në këtë aspekt, shembul kur një kohë të gjatë, nuk ke një rol, është e vështirë për një aktor, sepse jo gjithmonë ka një rol, të jepet roli tjetër, qëfar bën një aktor, themi, gjatë kësaj periude kohore, gjatë kësaj zbrastire, ta quajmë kushtimisht, kur nuk ke një rol, me njëherë pasim baron një film, një projekt, që e ke punu, para praktisht. Është shumë vështirë, se kur jenë aktual, nuk imi ndonë këtë punë, po nëse ndërprejnë për njëherë, sigur që edhe pandemija shemë, është shumë katastrofë. Tu shpa tjetër të punësh që të zbrit loja, teknika e loja zbrit, nëse nuk punon një vjetë, tja teknikën e haronë. Por dush, unë kam pas qansa se e kam shkru filmin, do me thonë me skena jam marrë gjithë, kur e shkru isha këtë filmin që e kam shkru unë, i lusha skena dhe vetë, a buptan. Se e kam edhe unë në bjesë në aktrimit aty, edhe ato skena të mija i punësha gjithë me zë, kështu që isha në aktuala, buptan. Për ndryshe, mund është edhe mera. Jo tepër, po ka mundësi që teknikat zbret. Sigurisht, po. Po duat e di nga rolet e tua, nga gjitha projektet të cilat i ke punuar deri tani, cili është ai roli që ti e ke ndjerë më shumë ti kështu emocionalisht, roli që ti e konsideron si rolin më të rëndësishëm të karrierës tënde deri tani, po flasim gjithmonë. Cili është ai rol që ty të flamë më shumë ti në shpirt, që e konsideron si suksesin më të madh tënde? Sir Thomas, në film të Gigantesa. Ajo rol ka qenë shumë, shumë i mirë, kam qenë vjedhës, po jo vjedhës kështu që do të të ndishka, jo e rezikshëm, po me teknikë, me delikatesë, me finesë që thirët. Kam qenë vjedhës i arit dhe informatat të kohës ose osmanlive që kanë qenë. E jo vjedhë nuk është, do të thajtë diçka ose të eksplozojtë diçka. Ajo kërpo një teknikë, po. Pënon me kokë aty. E kjo rol ka qenë me i miri. Ndejtash. Shumë mirë. Po, pas i gjithë këtë periud ke qenë shumë aktiv në fushën aktrimit, me projekte, e kështu më ratë. Të mungon valzimit të me?
Valzon her pas here këtu për çepin tënd. Më mungon, kisha valzu edhe tash isha çu, po sigurisht e kam treguar në emisionin tjetër, duhet një rezervim në dhomë spital fare. Dhe pastaj do të valzoj, si për ndyshje smuna. Më mirë është mendja e të ulë jam. Okej. Bashkim ishte shumë kënaqësi, vërtet solli një energji shumë pozitive në studion e emisionit tonë. Jam shumë e lumtur që të patam, shfrytëzuam mundësinë këtë periudhë që po qëndron shumë shkurt në Shkup sepse nesër ke aeroplanin për të nisur për të udhëtuar dhe ne shfrytëzuam mundësinë që të kemi këtu dhe të ndajmë këtë histori suksesi nga një shkupian të themi që ka arritur sukses shumë të madh ndërkombëtar. Ju faleminderit shumë për ftesën. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë edhe prej te. Nga kjo pjesë e parë miqdashur është koha që të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta marketing dhe rikthehemi për të ndjekur së bashku rubrikën Art në Zanat, prandaj mos u largoni nga frekuencat e televizionit 21.